fëmijët e tyre kanë ikur emigrant dhe ati parimisht, ata jo vetëm që janë të detyruar të rrisin fëmijët, po puna e parë duhet ndjekin punën në cilën ata janë pajtuar. Dhe atje në Perëndim, koha shumë teknike, nuk të lë askush kohë. Ka gjyshur që kujdesen prap 24 orë. Të gjithë gjyshit shqiptar janë në misionin e Nikja tyre. jonë e dashur që kanë ngrënë virozën Bardhazi. Po flasim pak për gjyshurit. Po, trafiku në Tiranë vazhdon të jetë... Sepse është një fatkeqësi e madhe të jetosh në pjesën jugore të Tiranës. Se nga pjesa veriore janë mundi. Veriorja u bë me onazm, duket, me onazmë të gjerë. Fali, po flisnin për gjyshurit dhe ti je një gjyshe e re, apo jo? Unë jam gjyshe akoma dhe vdes të bëhem gjyshe. A si gjyshe akoma? Ndërroj, jo. Se më kryo ide si kur ishte gjyshe. Jo, e para s'më keni parë kur në foto me fëmijët. Juve ju lumë të goja dhe mësoni parësi. Unë një prej dhe mbesat në blesë të motrave, të vlajt, dhe bëj një fest me një prej dhe mbesat të rritur kur vinë nga pushimet e shkollave. Po gjyshurit shqiptarë, si e kam patur rolin e tyre ndër kohëra për balë prindërve? Nuk e di si janë pozicionuar ta në panel se si isha me vones, nuk ju dëgjova, edhe Bardhazi, me pak purple. Ideja është këtu që gjyshit faktikisht të flasë në anën juridike. Gjyshi nuk ka asë një përgjegjësi penale dhe morale që të fajsohet për neglizhencën e fëmijëve nga ana e prindërve. Gjithë përgjegjësia ligjore dhe bara është si mirëmbajtja ekonomike, financiare, mjekësore, shëndetësore, shkollimi, të gjitha është e prindërve. Bara bie mbi dy prindrit. Gjyshit thonë në shprehje të dikushme, nuk e din nëse jam e përsëritur, mjalti i mjaltit, edhe vërtet dhëmb shumë, mjalti i mjaltit, por që gjyshja në Shqipëri futet një çik më tepër se ç'duhet brenda një qelize familjare. Midis një çifti, son italianët, paktën nuk e di me Shqipërinë, por nuk kanë vend as për një fije floku midis një çifti. Pra, edukimin, një fije floku në sensin, ata e kanë në kuptimin që janë këta përgjegjësit që duhet edukojnë fëmijët. Asnjë ndërhyrje nga ana e gjyshërve dhe psikologët tanë dhe pediatrët, po ti pyesni kështu do thonë, këto që janë shumë të mirë që është e tepruar kur nëna flet ose babai edukon, ndërhyn gjyshja dhe aty saboton komplet gjithë procesi i ikën kot pastaj. Gjyshja sabotatore ta quajmë? Është një saboton me shumë dashuri. Është një dashuri e tepruar. Është dashuri që vret. Bravo, dashuri që vret. Dashuri që vret. Se ju poetët. Po këtu duhet ndar rolet. Roli i gjyshëve është mbështetës. Ju e dini që kam tjetër profesion. Mbrojti dhe tha që janë si frena me gazin. Po. Duhet të balancojnë. Po mirë, ka dhe nga ata gjyshër që nuk dalin kur në pension, sepse aty po diskutonim kur mbritet i vaj. Më vjen shumë keq, për shembull sa ri them ti me bie. Sepse gjithë kohës janë me punë, kupton? Unë i lutem ti me bie, për shembull, që i them se s'jemi për biseda personale, por që po flas si fenomen dhe ajo më thotë mua, po ç'të duhet të bëhesh gjyshe? Do të thënë janë një brez që nuk duan të krijojnë shumë shpejt, të marrin angazhime përgjegjësi. Thotë, ç'të duhet, ose për shumë ta kthen me humor, po ti je re, ç'pun ke ti sot? Duan apo s'kan mundësi? Do bësh gjyshe që tani ti. Unë vdisha dhe ëndërroj, problemin e kam këtu tani, që duhet të ruaj balancën, nuk duhet të shkoj tek çifti ore pa orë dhe të ndërhy. Ç'ne, janë ata përgjegjësit kryesor, kur marrin përsipër të krijojnë familjen. Na e kanë nevojën dhe ata kur na e kërkojnë ndihmën, Çiftet e reja kanë nevojën për ndihmën e pakursyer të gjyshërve. Jam në një moshë që